Ora është 19 minutë mbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Ja çfarë do të dëgjoni ndër të tjera sot e mërkurë 29 janar. Kryeministri Rama deklaron në selin e NATO-s, nuk ndryshojmë qëndrim për Iranin, u ofrojmë stre mujahedinëve, Stoltenberg nxit investimet në Kuqov. Tërmeti thellon dëmet në pallate dhe rikthen panikun mes qytetarëve që braktisën shtëpitë, por sismologët thonë se lëkundjet ishin normale. Shtohen kontrollet në rinas për të parandaluar hyrjen e koronavirusit në Shqipëri, formular dhe matje temperature për pasagerët. Në mbrëma ndër të tjera, në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Ende asnjë gjurm nga Jan Prenga i rrëmbyer dhe i zhdukur nga grupi kriminal Hajri në Shija, policia arreston një tjetër të dyshuar për krimin. Opozita sulmonash për prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe quan kreu në SPAK shërbëtor të Ramës pasi refuzoi hetimin e dosjes së ditës. Përshëndetje, shkojmë tani me radhë. Shqipëria do të vazhdojë të ofrojë stre mujahedinëve pavarësisht kërcënimeve të Teheranit. Kryeministri Rama e bëri të qartë në selinë e Aleancës së Atlantikut të Veriut në Bruksel se nuk do të ketë asnjë ndryshim në qëndrimet ndaj Iranit. Ndërkohë, kreu i NATO-s Stoltenberg foli për investimet në bazën e Kuqovës dhe theksoi se kjo bazë do të jetë një ndihmë e madhe për të gjithë anëtarët e Aleancës. Sekretari i OSBE-s Edi Rama pati të parin takim me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg në konferencën e përbashkët në selinë e Aleancës së Atlantikut në Bruksel. Kryeministri theksoi se Shqipëria i qëndron vendimit humanitar për t'i ofruar një stre të gjithë atyre që janë të kërcënuar nga regjimi i Teheranit. Për sa i përket aktiviteteve keqbërëse në Shqipëri, kemi dëbuar ambasadorin e tyre së pari dhe së fundi të tjerë të përfshirë në aktivitete që janë jashtë kuadrit të rregulluar të misioneve diplomatike. Do të vijojmë të qëndrojmë fort, nuk jemi të vetëm, jemi pjesë e një aleance më të madhe dhe ky operacion është zhvilluar krah për krah me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke nënvizuar si çështje kyçe për NATO, kontrollin e armëve, transparencën në ushtri dhe kontributin në zonat e konfliktit, Jens Stoltenberg u ndal për rëndësinë e investimit në bazën aerore të Aleancës së Atlantikut në Kuqov. Për NATO është e rëndësishme të investojë në infrastrukturë. Investimi në bazën aerore të Kuqovës është domethënës. Do ta bëjmë sa më shpejt. Kjo bazë mund të jetë bazë shumë e rëndësishme, siç është policimi nga ajri apo trajnimi. Është një e mirë jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë vendet aleate të NATO-s. Nga Jens Stoltenberg, kryeministri i Dir. Një ditë pas takimit me presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, kryeministri Rama deklaroi se Unioni do të jap një ndihmë të posaçme financiare për tërmetin, pavarësisht konferencës së donatorëve. Rama foli edhe për negociata duke nënvizuar se gjithçka varet nga metodologjia e re zgjerimit. Konferenca e donatorëve do të jetë vetëm fillimi i mbështetjes financiare që vendet e Bashkimit Evropian do të japin në rindërtimin e zonave të prekura pas tërmetit të nëntorit. Në mbyllje të takimit dy orësh të hënën në mbrëmje me presidentin e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, kryeministri Edi Rama foli për një mbështetje të dytë financiare pas konferencës së donatorëve më 17 shkurt në Bruksel. Plani i presidentes von der Leyen shkon përtej konferencës, pra edhe më pas ne do të vazhdojmë të punojmë së bashku. Ndam me të dhe idetë e financimit të rindërtimit me një skenar shtesë pas konferencës. Edhe nga takimi me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian, kreu i qeverisë mori të njëjtin mesazh. Rruga e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në familjen evropiane do të përcaktohet nga rezultatet që do të sjell debati i brendshëm, në atë që njihet si metodologjia e re që do të ndjek BE në procesin e zgjerimit me vendet e Ballkanit perëndimor. Presidentja e Komisionit ka një strategji konkrete për objektivin e çeljes negociatave. Bisedën me Ursula von der Leyen dhe qëndrimin e saj për nismën e mini Schengenit, kryeministri e cilësoi entuziaste. Presidentja e Komisionit e sheh me entuziazëm realisht përpjekjen për ta çuar përpara procesin e Berlinit përmes marrëveshjeve që do të çojnë hap pas hapi në lehtësimin e të gjithë lëvizjes në rajonin tonë dhe finalizimin e Schengenit rajonal. Dhe BE-ja do të luajë rolin e saj mbështetës në këtë drejtim, qoftë politikisht, por edhe qoftë financiarisht. Tanu, kryeministri Edi Rama u takua dhe me kancelaren Angela Merkel,
nga e cila mori mbështetje të plotë për ndihmën që Gjermania do të japë jo vetëm për ndërtimin, por edhe për çeljen e negociatave. Prej dy javësh Shqipëria po zhvillon një aktivitet të dendur diplomatik i cili vjen prej faktit se Tirana është tashmë kryetare e radhës e OSBE-s. Por jo vetëm, diplomacia është gjithashtu e fokusuar te konferenca ndërkombëtare për rindërtimin pas tremetit, e cila do të mbahet në Bruksel më 17 shkurt nën kujdestarinë e Komisionit Evropian. Në studio i ftuar sonte është zëvendës ministri për punët për Europën dhe punët e jashtme, zoti Etienne Xhafa, mirëmbrëma, mirëseri. Një aktivitet i dendur diplomatik për arsye të kryesimit të OSBE-s, vizita e kryeministrit në Ukrainë sot në Bruksel pranë NATO-s si kryetari i radhës i OSBE-s. Pra, por qendra e rëndësishme dihet që janë Moska, Washingtoni, që do të vizitohen në këtë kuadër. Çfarë si po e përballon Shqipëria në fakt të sfidë të panjohur më parë? Në fakt. Besoj që në nivel të angazhimit të Shqipërisë ashtu siç po e shikojmë edhe nga agjenda e pasur me takime në nivele më të larta, është një, le të themi, sfidë e gjithanshme e cila po përballet me sukses deri në momentin, pra në nivelin më të lartë të diplomacisë shqiptare, qoftë nga ministrin detyr, qoftë edhe nga kryeministri i cili është edhe kryetari i OSBE-s aktual. Janë disa nga ato stade të cilat duhen bërë me dorë mos, pra zona e cila përfshin zonën e konfliktit në dhe përreth Ukrainës, që është një nga temat e nxehta të OSBE-s dhe është një nga ato pika ku është treguar edhe më tepër zhvillim sa i përket, le të themi, menaxhimit të misionit jashtëzakonshëm të OSBE-s në terren, misionit të monitorimit, i cili ka pasur një impakt në uljen e viktimave nga i konfliktit, gjithashtu pastaj edhe nga zonat e tjera. Nuk diskutohet këtu që NATO është një pjesë e madhe 57 vendeve, duke përfshirë edhe Shqipërinë, 57 vendeve të cilët janë anëtarë të OSBE-s, janë edhe pjesë e aleancës dhe janë maksimalisht angazhuar sidomos në zonën rreth. A është i përvijuar kalendari për vizitat të tilla të rëndësishme siç janë Moska dhe Washingtoni, ku kryetari i radhës i OSBE-s duhet që të vizitojë ato, apo jo? Absolutisht, ka një numër etapash të domosdoshme, Moska dhe Washingtoni janë absolutisht të përfshira aty, edhe një pjesë e zonave me konflikte të zgjatura, të cilat janë pjesë e diskutimeve dhe sigurisht vendet ku zhvillohen dhe këto platforma, pra platformat e bashkëpunimit dhe bashkëbisedimit, të diskutimeve të përbashkëta siç janë Gjeneva dhe të cilat do të jenë të gjitha, le të themi, etapa apo stade të ndryshme të këtyre vizitave në nivelit të lartë të përfaqësimit diplomatik, por edhe të nivelit teknik i cili nuk duhet harruar sepse kemi një numër të madh të ngarkuarish me punë dhe personash të posaçëm për çështjet kryesore që lidhen me OSBE-n, të cilët vazhdojnë aktivitetin. Zoti Xhafa, Shqipëria mund të jetë në më lejon më korrigjoni nëse gaboj, vendi më i vogël i organizatës që e ka drejtuar, që e merr drejtimin e saj. Domethënë është një sfidë për Shqipërinë patjetër, por ndoshta edhe vendet e mëdhenj anëtare mund të ngrinin supet në thonjza që një vend i vogël me probleme vjen dhe si thua sillet nga pozitat e kryetarit. Është koment i tepërt? Është fakt pak koment i tepërt sepse kemi një qasje tani në multilateralizëm e cila dallon shumë mirë mes vendeve të mëdha të cilat imponojnë një agjendë kryesore dhe vendeve të vogla të cilat sigurohen që të mos harrohen teksa është agjenda e madhe e çështjeve diplomatike, të diskutohen edhe pikpamjet e vendeve të vegjël, edhe pikpamjet e popujve të cilët kanë nevoja dhe të cilët janë ende në zhvillim, për të përfshirë dhe për të bërë sa më përfaqësuese e gjithë kjo, le të themi, ballafaqim multilateral i të gjitha vendeve. Shqipëria është një nga vendet më të vogla, por kjo nuk do të thotë që kjo nuk është një vitrinë domosdoshme dhe shumë e mirëpritur për Shqipërinë dhe për diplomacinë shqiptare për treguar performancën në atë nivel, që është vazhdimësia e dialogut dhe bashkëpunimit në gjithë vendeve. Diplomaci intensive duket sheshit që po bën Shqipëria në lidhje me atë që pritet të jetë konferenca ndërkombëtare e 17 shkurtit në Bruksel për të sensibilizuar ndihmën për Shqipërinë për ndërtimin pas tremetit. Çfarë përpjekjesh po bëhen? Çfarë frute shpriten nga kjo konferencë? Absolutisht. Pra ne kemi kaluar fazën e parë, e cila ishte muaji i menaxhimit të krizës imediate humanitare, dhe stadi i dytë është të mendosh për atë që do të jetë procesi i rindërtimit, çka është një nga sfidat më të mëdha të vendeve që përballen me fatkeqësi të tilla natyrore të këtyre të kësaj magnitude, sepse është një proces i madh dhe në vazhdimsi dhe sigurisht edhe burimet janë të limituara. Kemi tani më disa javë që po merremi intensivisht me organizimin e konferencës së donatorëve. Fatmirësisht kemi pasur mbështetjen e presidencës së Komisionit Evropian, pra zonjës van der Leyen, dhe gjithashtu edhe të
personazheve të tjera MNZ të Evropës dhe drejtuesve më të lartë politikë, siç është edhe kancelaria Merkel, e cila e tregoi mbështetjen e saj pak ditë më parë, dhe prandaj është vendosur dhe që të organizohet në Bruksel për të, le të themi, mobilizuar një ndihmë nga të gjitha anët për të adresuar në mënyrën e drejtë dhe në mënyrë sistematike dhe konstruktive të gjithë këtë proces të rindërtimit të Shqipërisë. Një pyetje e vështirë që për të marrë një përgjigje të saktë është ajo që ka të bëjë me hapjen e negociatave, po flitet ditët e fundit se muaji mars mund të jetë një tjetër afat i mundshëm kur Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut mund të jepet kjo mundësi pra për të hapë negociata. Çfarë ka lëvizur ndërkohë? Pse ka një ringjallje të shpresave? Çfarë e thanësh po krijohen? Tani më është arritur, le të themi, një konsensus të paktën nga vendet të cilët kanë mbështetur aktivisht Shqipërinë, që metodologjia e re e zgjerimit dhe le të themi shtjellimi i saj dhe përcaktimi i saj sakt do të jetë një proces i cili do të shkojë paralelisht me procesin e zgjerimit dhe me le të themi nisjen e negociatave për dy vendet, Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, dhe sigurisht edhe me komisionerin e ri për zgjerim dhe pas vizitës që ai zhvilloi në Shqipëri, ka një shpresë që të arritë të gjehet një kompromis mes këtyre të dyjave për të ecur si dy procese paralele, pra për të mos përjashtuar njëri tjetrin, pra që të ketë një rishikim të gjithë atyre që janë pikat kryesore të shqetësimit të presidencisë së Francës për sa i përket procesit të zgjerimit, por njëkohësisht të ketë një mundësi që të jepet, pra të kemi një proces i cili të riafirmoj perspektivën e prekshme pozitive për vendet e reja kandidate, pra për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, që pavarësisht kushteve të rrepta, të ketë përfitime konkrete dhe gjithashtu ajo që është besoj njerësi, të kemi edhe mundësi të reja financiare për të ndihmuar të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, çka do të mundsoj edhe afrimin më të shpejt drejt Evropës, jo vetëm për sa i përket procesit negociatave, por edhe nga ana ekonomike. Pyetja e fundit, ka një disa nisma që shkojnë drejt mirëkuptimit ditët e fundit midis Beogradit dhe Prishtinës për hapjen e linjave ajrore, kurudhore, komunikimi i mallrave dhe njerëzve. Besohet se kjo vjen në kuadër të idesë së Schengenit Ballkanik. Çfarë do të ishin hapat e pritshëm në këtë zbatim të Schengenit Ballkanik? Hapat e pritshëm në zbatim të Schengenit Ballkanik, pra hapi i parë i domosdoshëm, është që të gjitha palët të ulen në tryezë për të diskutuar atë që të gjitha palët presin dhe kërkojnë nga procesi. Dhe kjo është ajo që është kërkuar nga të gjithë vendet, të cilët kanë qenë le të themi iniciatorë të kësaj nisme, pa qenë përjashtues nga asnjëri. Nuk është kërkuar të kushtëzohet një vend apo një tjetër me një vendim apo një tjetër, por është kërkuar që të kthehemi të gjithë së bashku tek tryeza e dialogut dhe të gjashtë vendet së bashku të gjejnë një rrugë më të mirë, qoftë për qytetarët e tyre, por qoftë edhe për të ardhmen e marrëdhënieve bilaterale dhe shumë palëshe mes tyre. Pra ajo që është e domosdoshme është që të ulemi dhe të diskutojmë se si mund ta përmirësojmë bashkëpunimin, si mund të përmirësojmë shkëmbimet e ndërsjellta tregtare dhe si mund të rrisim shkëmbimet mes njerëzve, çka do të siguroj së pari zhvillimin si rajon dhe së dyti evitimin e konflikteve, sepse e dim që sa më shumë bashkëpunim të ketë mes njerëzve, aq më shumë mund, aq më pak mundësi për konflikte. Zoti Xhave, faleminderit që ishit me ne. Lajme ecim tej. Në kundërshtim me forca të mbrëmjes së dieshme kanë thelluar dëmet në bothuajse të gjitha pallatet dhe objektet më të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Një hotel pranë gjirit të Larsit është më duhet shëmbur krejtësisht pasi rrezikon jetën e njerëzve. Ndërkohë, shumë banor të Durrësit zgjodhën ta kalonin natën jashtë në makina. Tërmeti një ditë më parë me magnitud 4.9 i shkallës Richter ka thelluar dëmet në banesat e prekura më herët në zonën e Durrësit. Një hotel në fshatin Rotull në zonën e Gjirit të Larzit nuk arriti të i reziston të lëkundjeve duke psuar dëmet të shumta. Prefekti i qarkut Roland Nasto tha se autoritetet ka nisur me njëherë punën për shembjen e ti pasi i paraqet rrezik për qyretarët. Kemi vetëm një dëmtim të një objekti cili ishte verifikuar dhe më parë nga tërmetim i pashëm i së jashtë nëndorit, është në fshatin Rotull të njësis administrative ishëm, i cili në mure ka psuar dëme të mëdha, por dhe ka filluar të anohet. Pra është një objekt me rrezikshmëri sepse është në anë të rrugës dhe shumë shpejt do të merë masa për ta shëmbur atë objekt. Dëme psuan edhe disa pallate e objekte të shpallura të pabënueshme në Durrës. Kam marrë një shpi me qëra se pallate im e shprish, edhe ati ishë atë pallate im, faktikisht prap kishte bë dëme. Probleme këna pasëme, tërmetet e para, por të shi flej me një kontenjere, në që thjesht e këna sistemu vetë, këj thonë, sigurisht e du s'kena pëse të këna frikë, që është shprisha vashë a vashë dërugullatë, së për jërës bëhonë.
Por krahas dëmtimeve, lëkundjet e forta shkaktuan edhe panik në radhët e qytetarëve, një pjesë të cilëve e kaluan natën jashtë. Për atë shumë keq se kemi dy nipër të vegjël atje. Morëm ata shpejt u llogarisëm me fjalë. Fëmia për tit, ja kështu shumë keq. Mirë atë që kanë pasipën. Çfarë të them këto është me ikme vrap. Gjithë natën jashtë në të ftohtë me fëmijë të vegjël ishim. Pas tërmetit në orët e mbrëmjes mira njerëz se zgjodhen edhe të largohen nga qyteti duke krijuar kaos në trafik. Por me gjithë panikun që ka kapluar njerëzit, sismologët thonë se lëkundjet me magnitud 4.9 konsiderohen normale, pasi janë pasoj goditjes së 26 nëntorit të vitit të kaluar. Specialistët sigurojnë se tërmete të vogla do të vijojnë, por bien pas një rrezik. Pas lëkundjeve të djeshme që shkaktuan panik në disa qytete të vendit, sismologët e konsiderojnë tërmetin si normal në vazhdën e pos lëkundjeve të goditjes tragjike të 26 nëntorit. Rjeti sismologjik shqiptar ka regjistruar shkallën e lëkundjes me një magnitud 4.9 të shkallës Richter dhe thellësi prej 7 kilometrash, pranë fshatit Bubsh të Fush Krujës. Nuk mund të themi që ka dalë nga parashikimet ose nga e teoria e pas goditjeve që shoqëron gjithmonë një ngjarje të fortë siç ka qenë ngjarja 26 nëntorit. Kjo ka dalë nga reaksioja e këtyre ditëve të fundit ose periudhës të fundit që ishin me magnituda relativisht të ulta që nuk e kalonin 4, kurse kjo ngjarje ka mbajtur 4.9, por që nuk është në madhësinë e ngjarjeve me impakt madh në struktura dhe ndjeshmëri. Për arsye se duke krahasuar ngjarjen e djeshme me magnitud 4.9 me ngjarjen kryesore të datës 26 nëntor është një diferencë shumë e madhe nga 6.3 në 4.9. Situata sismike në vendin tonë nuk ka shteruar, por sipas sismologëve nuk ka rrezik, sepse numri dhe magnituda e lëvizjeve do të jetë gjithnjë në rënje. Periudha do të vazhdoj me ngjarje të tjera në mënyrë sporadike, në njëherë pak më të dendur, në njëherë më të rralla, por ajo që neve shikojmë duke marrë trendin e përgjithshëm është gjithmonë në rendje. Për sa i përket dhe numrit thash, edhe fuqisë që ato shfaqin. Tërmeti i djeshëm ndërkohë riktheu panikun mes qytetarëve, të cilët u friksohen pasojave të ngjashme me lëkundjen shkatrimtare të 26 nëntorit. Gjykata e apelit në Durrës ka lënë në burg 4 nga 11 zyrtarët e akuzuar për shpërdorim detyre lidhur me dëmet e shkaktuara nga tërmeti. Në burg mbeti Ermal Petova, Agim Osmani, Haxhi Shera dhe Dëshir Dakolli, ndërsa të tjerët po jetojnë në gjendje të lirë. Ndërkaq gjykata mori në shqyrtim edhe rastin e shefit të rendit në komisariatin e Shijakut, Besnik Domi, për të cilin u vendos rikthimi i tij në detyrë. Të akuzuar sipas prokurorisë kishin krijuar një skem korruptive me qëllim përfitimin e shumave të ndryshme monetare. Nga përgjimet e kryera ka rezultuar se punonjësit dhe policisë përfitonin nga 1500 deri në 7000 euro për ndërtime të ndryshme, si objekte banimi, magazina, biznesi e të tjerë. Bëhet fjalë për të paktën 37 objekte të ndërtuara në kohë dhe vende të ndryshme përgjatë 2019-s. Ekipet e mjekëve kontrollojnë ata që hyjnë në Shqipëri nëpërmjet aeroportit Nën Tereza. Ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu inspektoi planin e masave për koronavirusin, por vetë pasagerët thonë se jo gjithmonë bëhet verifikimi nga specialistët. Edhe pse Shqipëria konsiderohet me risk të ulët sa i përket mundësisë së përhapjes së koronavirusit, autoritetet kanë marrë masa për të përforcuar kontrollin e pasagerëve në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, në porte, por edhe në pikat e kalimit kufitar. Një dhomë e posaçme izolimi është vënë në gatishmëri për çdo rast kur konstatohet se një pasagjer shfaq simptoma të ngjashme me ato të koronavirusit. Aeroporti ka pikën shëndetësore që ne do ta vizitojmë tani dhe gjithashtu disponon edhe zonat, pikërisht zonat e korridoreve shëndetësore ku nëse do të ketë në një rast nevojshëm mundet pra të ketë një boks sanitar në rastet kur mund të ketë një dyshim apo një suspekt të mundshëm të virusit të ri koronavirus. Njësia këtu në aeroportin Nën Tereza e mjekëve është 24 orë në 7 ditë. Ekipi mjekësor i cili është në dispozicion të çdo emergjence, siguron se nga kontrollet mund të identifikohet çdo rast i dyshuar.
janë disa pyetësorë të cilët ju drejtohen pasagjerëve. Pyetësori konsiston në faktin që ata pyeten për vendin e origjinës së fluturimit, e cila është shumë e rëndësishme, pra aty ne identifikojmë nëse ky pasagjer ka ardhur në një vend në risk apo në një vend pa risk. Në të njëjtën kohë, dhe Ministria e Shëndetësisë ka updateuar tani një formular tjetër me pyetësor për shenjat klinike në rastin konkret të koronavirusit. Por pasagjerët thonë se jo gjithmonë kontrollohen apo merren në pyetje nga mjekët e vendosur në aeroport. Ju kontrolluan? Ah, jo, pra da jo. Jo, jo, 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 jo. Se kartë e këtë nga ne, jo. Jo, si kanë kontrole për të marrë masa prandaj. Nuk ka ende asnjë gjurmë nga trupi i Payet i Jan Prengës i rëmbyer, vrarë dhe zhdukur nga grupi kriminal Hajri në Shijak. Policia po vjen kërkimet, ndërkohë që për krimin e rënd arrestoi dje edhe një 30 vjeçar nga Kavaja. Policia po vjen kërkimet për gjetjen e trupit të Jan Prengës, 49 vjeçari që u rrëmbye 12 ditë më parë në rrugën London në Kamës, e që zyrtarisht është deklaruar i vrarë nga një grup kriminal. Kontrollet të shumta po kryhen në qytetin e Shijakut, në rrethinat e tij si dhe në disa fshatra. Ndërkohë numri i të arrestuarve për këtë çështje ka shkuar në 5. Dje në mbrëmje përfundoi në pranga 30 vjeçari nga Kavaja, Festim Beçdili. Ai dyshohet se në bashkëpunim me 4 persona të tjerë ka marrë pjesë në rrëmbimin e Jan Prengës. Gjatë arrestimit, ati ju gjetën dhe sekuestruan 2 telefona dhe 850 euro. Ndërkohë për krimin e rënd, vjen tjetë në kërkim pronari i kompleksit Golden, Altin Hajri, si dhe disa persona të tjerë. Dy ditë më parë, policia arrestoi Leonard, Bajram dhe Elton Hajrin, si dhe Olsi Turajn. Burimet bën të ditur se ata kanë mohuar të kenë lidhje me pengmarrjen, por nuk kanë dhënë shpjegime të tjera. Hetuesit dyshojnë se Jan Prenga u rrëmbye për të bërë presion vëllait të tij, që ndodhet në një burg në Angli, për grabitjen e një sasie prej rreth 300 kg kokaine, të porositur nga grupet kriminale shqiptare. Opozita sulmoi jashtë për sot strukturën e posaçme antikorrupsion duke e quajtur kreun e saj Arben Kraje një shërbëtor të Edhiramës. Akuzat e forta të Partisë Demokratike erdhën pasi SPAK refuzoi të hetoj dosjen e përgjimeve 184 duke ia kaluar atë sërish prokurorisë së Dibrës. Nëse ka pasur një institucion të reformës në drejtësi që Partia Demokratike nuk e ka sulmuar asnjëherë, ky ka qenë SPAK-u. Por vendimi i prokurorisë së posaçme për të mos hetuar dosjen e zgjedhjeve në Dibër duke se ka ndryshuar të gjithë qasjen e opozitës, e cila ka artikuluar akuzat forta ndaj SPAK. Pas vendimit që synon varrosjen përfundimtare të dosjes 184 dhe çlirimit penal të Edi Ramës dhe Damian Gjiknurit nga akuzat për vjedhjen e zgjedhjeve, Partia Demokratike e konsideron Arben Krajën një shërbëtor tjetër të Edi Ramës në sistemin e drejtësisë. PD ka hedhur poshtë argumentet e prokurorisë së posaçme se dosja 184 duhet hetohet nga prokuroria e Dibrës. Juridikisht nuk ka asnjë dilemë që Arben Kraja mashtron për llogaritë e Edi Ramës, kur thot se SPAK nuk ka kompetencë për të hetuar Edi Ramën. Prokuroria e posaçme u ngrit për një qëllim të vetëm: të çojë para drejtësisë politikanët që shkelin ligjin. Para një jave, Prokuroria e Dibrës ia dërgoi dosje 184 prokurorisë së posaçme kundër krimit të korrupsionit, por dy ditë më parë SPAK-u shpalli mos kompetencën, duke e çuar sërish dosjen hetimore në Dibër. Dy të rinj nga fushkruaja u arrestuan dje në mbrëmje pasi qarkullonin me armë zjarri me silenciator. Ata ndëluan nga uniformat blu, teksa ishin duke udhëtuar me një automjet tip BMW në rrugët e kryeqytetit. Të rinjt, kur vunreset do të kontrolloheshin nga policia, urvatën të largohen duke hedhur armën. Por agentët arritën të gjejnë pistoletën me silenciator, si dhe një aparat celular që përdoret për shpërthime me tritol në distancë. Të rinjt nga fushkruaja akuzohen për armbajtje pa leje dhe mosbindje ndaj urdhrit të policisë. Publikohen për herë të parë fotografi dhe emrat e 5 personave më të kërkuar të policisë shqiptare, bëhet fjalë për të dënuar me burgim të përjetshëm, mbi të cilët rëndojnë krime të rënda. Mes tyre është edhe Altina Rapi, antari të ashtu quajtur organizata Hakmarrja për Drejtësi.
Policia e shtetit për herë të parë në bashkëpunim me strukturat homologe të vendeve evropiane publikoi fotot si dhe të dhënat e 5 shqiptarëve më të kërkuar. Ata janë Dritan Syziu, Altin Arapi, Eduard Kurti, Gentian Tako, Gëzim Mehmeti, të gjithë të dënuar me burgim të përjetshëm në mungesë për vrasje. Në 28 qershor 2000, cilësuar si antar i bandës së mirëditës Dritan Syziu, bashkë me disa persona të tjerë qelluan për vdekje një punonjës policie, si dhe plagosën tre të tjerë. Eduard Kurti në vitin 2012 ekzekutoi me plumb në kokë të makinën e tyre dy vëllezërit Haxhi Ali për shkak të një borxhi. Altin Arapi është i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje në rrethana cilësuese të shoferit e ish prokurorit të përgjithshëm Theodori Sollaku në vitin 2003. Ai ishte një nga antarët e organizatës Hakmarrja për Drejtësi. Gentian Tako dhe Gëzim Mehmeti janë të dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje me dashje. Policia njoftoi se në 10 ditët e ardhshme do të publikojë çdo ditë 5 fotografi të 5 personave më të kërkuar. Një 62 vjeçar humbi jetën aksidentalisht dje në mbrëmje në Durrës, duke rënë nga kati i dytë i një ndërtese ku ai punonte si roje. Viktima është Thoma Rusi, ngjarja u regjistrua rreth orës 23 në zonën e Curilave. Rusi u rrëzua në gropën e ashensorit ku gjeti vdekjen e menjëhershme. Policia arrestoi administratorin dhe inxhinierin e firmës ndërtuese, të cilët rrezikojnë deri në 10 vite burg. Ndërkohë edhe në Tiranë, 57 vjeçari Enver Levanaku gjeti vdekjen pasi u rrëzua nga taraca e një shkolle private. Policia nisi hetimet për të zbardhur rrethanat e kësaj ngjarje. Komisioni i ligjeve miratoi sot ngritjen e agjencisë shtetërore të shpronësimeve, ajo sunon të jap fund problemeve që kanë shoqëruar këto procese, duke filluar që nga zbarritjet e deri tek vonesa e pagesave për pronarët. Parlamenti ka vendosur krijimin e një agjencie shtetërore e cila do të jetë vetmja që do të realizojë shpronësimet në Shqipëri, duke përqendruar kompetenca që sot i kanë ministritë e pushtetit vendor. Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku ka shpjeguar në Komisionin e Ligjeve se procesi i shpronësimeve ka qenë problematik, prandaj janë të nevojshme ndërhyrjet në ligj. Ju mendoni që kjo zgjidhje do të lësoj apo mund të krijojë konflikte të reja institucionale në këtë proces? Më është dashur që në muajin shkurt të shkoj dhe të ndjek punime në unazën e madhe të Tiranës. Dhe shikoja një shpishe që ndronte në mes të projektit dhe pyes konstruktorin dhe i them, por pse s'kemi vazhduar me atë shpi? Në më tha sepse ai banori atje thash pak agresiv. Kështu që shpronësimet deri më sot janë bërë jo rast pas rasti, por ndërkohë që projekti është i dizenjuar, nëse zotria është agresiv, unë e devijoj duke i shtuar 300 metra dhe duke shkuar tek shtëpia e dikujt që nuk është agresiv. Sipas qeverisë, krijimi i agjencisë shtetërore për shpronësime zgjidh disa probleme, duke nisur nga zgjatja e afateve për procedurën e shpronësimit, tek mungesa e negociatave me subjektin që shpronësohet, apo edhe deri tek vonesa e pagesave për pronarin që i merret toka apo ndërtesa. Kontrolli i lartë i shtetit ka paditur në prokurori ish numrin 1 të drejtorisë së rrugëve të Republikës Sonila Qato. Më parë këtë gjë kishte bërë edhe kompania Gjoka Konstruksion. Kontrolli i lartë i shtetit ka audituar autoritetin rrugor dhe konkretisht procedurën e ndjekur për tenderin e rrugës Kardhiq-Delvin. Por edhe pse kontrolli i lartë i shtetit ka kërkuar pranë këtij institucione të gjithë dokumentacionin e nevojshëm, autoriteti i rrugëve ka refuzuar ta lëshojë atë. Në këto kushte, kontrolli i lartë i shtetit thotë se referuar të dhënave të marra nga Agjencia e Prokurimit Publik rezulton se janë bërë abuzime duke skualifikuar ofertat me çmimin më të ulët, si dhe duke shpallur fitues konsorciumin me vlerën më të lartë. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, dëmi ekonomik kap shifrën e 611 milion lekëve. Për këtë arsye, ky institucion ka paditur ish drejtuesen Sonila Qato, e cila u largua nga detyra pikërisht për këtë tender. Aktualisht kjo procedurë vijon të jetë e bllokuar pasi nuk ka një vendim përfundimtar të Agjencisë së Prokurimit Publik. Një aksion antidrogi i policisë së Kosovës ka përfunduar në tragjedi. Një nga punonjësit e policisë ka humbur jetën dhe një tjetër rrezikon në vrebimin si pasojë e shpërthimit të një sasie eksplozivi. Policia arrestoi një person të dyshuar, ndërkohë që në ngjarje u plagos edhe një fëmijë 8 vjeçar. Një efektiv i policisë së Kosovës mbeti i vrarë, ndërsa tre persona të tjerë përfshirë një fëmijë u plagosën mbrëmjen e së martës nga një shpërthim në fshatin Zhurë në Prizren.
Gjarja ndodhi në kohën kur njësitë e policisë Kosovës ishin duke kryer një aksion antidrog në një banesë. Nga shpërthimi humbi jetën polici Sami Thaçi, ndërsa plak morën dy efektiv të tjerë, si dhe fëmia 8-vjeçari familjes. Policia arrestoi Iran Badalin, pronarin e shtëpisë ku ishte vendosur eksplozivi. Policia përderisa po kryenin kontrollin dhe mbastisin, aksidentalisht kanë hasur në mjetin shpërthyes, që për fat keq ka pasur pasojë fatale. Aktualisht të lënduarit janë në spitalin e Prizrenit, duke u trajtuar nga emergjenca spitalit, gjithashtu edhe në shtëpin ku kanë kryer mbastisin, është lënduar një fëmijë i moshës rreth 8 vjeçare. Me lëndime të lehta. Efektivi i vrarë në krye të detyrës, Sami Thaçi ka qenë dhe pjesëtar i UÇK-s. Presidenti i vendit i shpreu ngushëllim me familjes për humbjen e tij. Ndërkohë, njëri prej efektivëve, Artur Mrasori, i cili ndodhet në gjendje të rëndë, dyshohet se ka humbur shikimin si pasojë e shpërthimit. Kaq për edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Kaloni mbrëmje të këndshme. Mirupafshim.